Ndërsa kanë vite që presin të rikonstruktohet rruga e fshatit të tyre, mëngjesin e sotëm disa banor të fshatit Hajtaraj kanë pritur kryetarin e bashkisë Lushnje, para se ajo të shkojë në zyrë. Banorët kanë kërkuar ashtu si dhe herë të tjera të rregullohet rruga. Prej kohësh kanë dëgjuar premtime, por deri më tani asgjë nuk është realizuar. Se s'po ka lëmë ndot me mjetë, besoni o për nuk besoni. Ona jep në lafë dhe hajtë shtonë, ose në të mbilin gjithë, vetë bjem qakull atje, do të rrugullojmë rrugun me pare tonë, se bashkia s'ka mundësi. Kjo rruga e dajë nuk pri sot, ka shumë vite, dhe janë bëjë 100 herë projekte këtu, dhe asë i herë ju s'keni marra se lojë masë, pri, gjithë mund vetë fjallën pri. Si pas banorve, rruga është 2 km dhe nuk është e kalueshme, çka u vështirëson së tepërmi jetën dhe aktivitetin ekonomiko-social. Dhe kjo pritje ka një fund. Do presim derisa tha kryetari Brem. Pastaj jemi detyruar të vim çdo ditë zotit, deri kur na shtrohet rruga si të gjithë fshatet e tjera. Na premtojnë, na gjinje vit për vit, ikën një kryetar vjen i tjetër, ikën një deputet vjen i tjetër, njëri gjë përdorin. Kryetari bashkisë tha do ta shtrojmë dhe kshu na ka gjinjur për herë. Premtime vetëm llafe. Do ta shtrojmë dhe kur vjen fundi prap vazhdojnë gjërat. Rruga jonë është bërë çop çop e pakalueshme. Mund të ketë 20 vjet pa riparuar fare. Duhet vinë organet të zgjedhja kompetente, takon njerëzit dhe ta shohin rrugën se atje zdalin mjetet. Nëpër rrugën e fshatit Hajdaraj mund të kalohet vetëm me motocikleta sepse makinat e kanë tepër të vështirë qarkullimin. Si veshkruj? A një rupaf. Shumë të vështirë. Ja, si që shikon vetë. Si është bërë rruga. Tu është pakalueshme. Tu logaret, natën nuk vjen njëri ta qojt smurin spitalit, futët asë si makinë. Kryetarja e bashkisë përgjatë bisedës bëri me dije se rruga është planifikuar për investim këtë vit, por akoma nuk ka nisur procedura e tenderimit. Kjo do të thotë se ndoshta vitin e ardhshëm për zgjedhjet parlamentare, bashkia mund ta shfrytëzojë për të rikonstruktuar rrugën e fshatit, vetëm 3 km nga Lushnja.